Nacionalizmi shtetëror Maqedonës gjithmonë e ka goditur këtë kategori. Është fakt se gjuha shqipe me që është kategori kushtetuese dhe lejohet ligji i përdorimit të gjuhëve dhe në këtë rast mohimi së drejtës për përdorimin e gjuhës shqipe në një provim shtetëror apo në provimin gjyqësor është kusht për ushtrimin e shumë funksioneve gjyqësore dhe kjo e drejtë kushtetuese. Fatkeqësisht kjo e drejtë është mohuar studentëve shqiptarë me pa të drejtë, për arsye se gjuha shqipe është zyrtare gjithë aty ku flitet dhe komunikohet gjuha shqipe dhe shteti është i detyruar të përshtatet të drejtës ligjore. Fatkeqësisht ky diskriminim është bërë në bazë gjyqësore, është cënimi i parimit të barazisë para ligjit, po ashtu është pengesë institucioneve që duhet të kenë të drejtë barabartë dhe profesionale. Përsa i përket sistemit të drejtësisë, sepse këtu është edhe neglizhencë ekspertëve gjyqësor, po ashtu dhe subjekteve tona në përgjithësi, për arsye se me sjelljen e ligjit, i njëjti ligj për gjuhën shqipe duhet të përfshihet edhe në ligjet e tjera, për arsye se në atë kohë nuk u përfshi ligji i gjuhës edhe në sistemin gjyqësor dhe kjo ka vështirësuar. Institucionet në këtë rast të Ministrisë së Drejtësisë mbajnë një përgjegjësi jashtëzakonisht të lartë dhe janë të detyruara të mundsojnë dhënien e provimit të gjyqësorit në gjuhën shqipe, të harmonizohen aktet në ligjore me kushtetut dhe ligjin për gjuhën dhe të garantohet barazi reale dhe jo formale në sistemin e drejtësisë. Pra, drejtësia nuk matet vetëm me ligje, por me barazi dhe qasje reale. Pa gjuhën shqipe në provimin e gjyqësorit, nuk ka drejtësi gjithëpërfshirëse dhe as është shtet multietnik. Pra, në këtë rrethana është paraparë mbas kushtetutës dhe aspekteve ligjore që detyrimisht përveç praktikës gjyqësore që mbahet në sistemin gjyqësor, këto janë 3 elemente bazë. Nuk është vetëm provimi i gjyqësorit, por janë të ndërlidhura, për arsye se është edhe akademia për prokurorët, edhe akademia për gjyqtarët, dhe nëse merret për bazë dëmi që është shkaktuar, do të shohim në emrimet e fundit që është bërë për 120 studentë e Maqedonës, 1 është shqiptar ose 2 shqiptar. Përsa përket emrimit, do të shohim që është 19-1. Përsa përket bashkëpunëtorëve profesional, do të shohim se është 19-1. Nëse përket praktikantë dhe kështu me radhë, pra thjesht shqiptarët nuk kanë qasje në sistemin gjyqësor, dhe nga ana tjetër shohim se gjithmonë ministrët e drejtësisë kanë qenë shqiptarë. Me thënë, dikush këto nuk e ka kryer detyrimin bazë ashtu siç e parashek kushtetuta dhe ligji. Faza e dytë, përveç sistemit, me thënë funksional, përsa përket të drejtave dhe detyrimeve që parashek kushtet për diplomën, praktikën dhe kështu me radhë, është edhe mbajtja e seancave gjyqësore. Mbas seancave gjyqësore, ne kemi raste kur të gjithë trupi gjykues, duke filluar nga datilografia, gjyqtarët porot, kryetari i grupit, kryetari i Këshillit Gjykues e kështu me radhë, gjithta janë shqiptarë ndërsa procedurat mbahen në Maqedonë, gjuhën Maqedonë. Detyrimisht duhet aty ku është 20% që paraparë mbas aspektit ligjor, të gjitha seancat dhe zhvillimet kanë të drejtë të zhvillohen në gjuhën shqipe, mirë por procedurat mbahen në gjuhën shqipe dhe në gjuhën Maqedonë, pa marrë parasysh se cili nivel. Mirë po këtu ka qenë edhe toleranca jonë shqiptarëve, të cilët nuk kanë iniciuar që të drejtën të realizojnë të drejtë. Unë i përkrah gjithë studentët, i përkrah gjithë sistemin e drejtësisë, sepse sistemi i drejtësisë është shtet me të cilën funksionojnë të gjitha të drejtat dhe detyrimet. Dhe nëse neglizhohet ajo, atëherë nuk kemi pse të pretendohet në Bashkimin Evropian. Janë disa procese me të cilat detyrimisht duhet të ndërhihet dhe të mundsohet që gjithë studentët të japin provimin e gjyqësorit në gjuhën shqipe, provimin e përmbaruesve të japin në gjuhën shqipe, po ashtu dhe provimin e noterëve të mundsohet në gjuhën shqipe, sepse është kategori kushtetuese. Fatkeqësisht, nacionalizmi shtetëror Maqedonës gjithmonë e ka goditur këtë kategori.